Zonja dhe zotrin të ndëruar, përshëndetje, uroj mirësardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Tregtarët ambulant në qytetin e Durrësit përgatiten për të protestuar nëse kërkesat e tyre nuk gjejnë zgjidhje. Prej kohësh ata kundërshtojnë shndrimin e tyre në biznes të vogël, duke theksuar se ata nuk do të mund të përballonin detyrimet tatimore. Ndërkohë tani ata gjenden edhe para aksionit kombëtar kundër evazionit fiskal që detyron të regjistrohen si biznes i vogël dhe të pajisen me kasë fiskale. Para këtij realiteti tregtarët bëjnë të ditur se nëse kërkesat e tyre nuk pranohen alternativa e radhës mbetet protesta. Tregtarët ambulant në tregun industrial të qytetit të Durrësit shprehen të pakënaqur me masat e ndërmarra nga qeveria. Ata nuk duan të kthehen në biznese të vogla, pasi ne nuk mund të mbulojmë detyrimet e rritura disa herë me të ardhurat që nxjerrin. Tregtarët shprehen të gatshëm për të shkuar drejt protestave nëse problemi i tyre nuk gjen zgjidhje. Sipas tyre, kthimi nga ambulant në biznes të vogël i penalizon rënda ata duke i çuar drejt rrugës së sigurt të falimentit. Që të kthehemi në biznes të vogël, ne nuk plotësojmë asnjë kriter këtu për biznes të vogël. Ndaç për orarin, ndaç për sipërfaqen, ndaç për ndriçim që s'kemi, ndaç për punëtor. Ne nuk kemi asnjë nga këto kondita që të quhemi biznes i vogël. Ne këtu jemi thjesht vend punësum. Me një orar 3-4 orësh. Herë punojmë, herë s'punojmë, rrim 2 ditë, 3 ditë pa bërë sefte i themi ne. Kështu që nuk plotësojmë asnjë nga këto kritere për të quajtur biznes i vogël. Do dilni edhe ju në protestë siç kanë bërë qytetet e tjera si Shkodra, Kavaja? Tani, në qoftë se shteti do të na verë litarin fyt, na kërkoj atë që ne nuk kena mundësi ta paguajmë, normalisht do dalim protestë sepse kur s'kemi çfarë të japim, normalisht e vetmja gjë është protesta. Nuk kemi biznes i vogël, jemi ambulant. Dhe në marrëveshjen që kemi bërë dje dhe kemi folur edhe me kryetarin e bashkisë, me drejtorin e taksave, ne jemi biznes ambulant që nuk regjistrohemi në QKR, por regjistrohemi vetëm në sistemin e bashkisë. Kështu që neve, duke qenë ambulant, nuk na përket të bëjmë as me kasë fiskale, as të trajtohemi sipas detyrimeve që ka biznesi i vogël. Ne do të regjistrohemi të gjithë, do formalizohemi të gjithë, po gjithmonë në treg ambulant, në biznes ambulant. Kaj. A do dilni ju në protestë siç kanë bërë edhe qytetet e tjera? Neve jemi në marrëveshje thash në bizërim me kryetarin e bashkisë, bile nesër kemi një mbledhje të përgjithshme gjithë tregut, ku do të ketë pjesëmarrje edhe kryetari i bashkisë aty, edhe do t'i trajtojmë problemet që kemi. Për ecurinë e mëtejshme pasaja, në qoftë se nuk do qëndrojnë të që ne jemi ambulant, atëherë do hidhemi në protesta njësoj si rrethet e tjera. Ne jemi treg ambulant, edhe do të rrim gjithmonë treg ambulant. Nuk kemi mundësi as për kasë fiskale, as për tatime, as për e gjë fare. Do dilni edhe ju në protestë siç kanë bërë qytetet e tjera? Nesër kemi lënë takim me kryetarin e bashkisë, edhe do të sqarojmë problemet tona që kemi si treg ambulant, edhe pastaj do mbështesim gjithë qytetet e tjera në gjithë Shqipërinë. Nëse problemi juaj nuk merr zgjidhje, atëherë do shkoni në protestë apo jo? Demonstranta. Nesër problemi jo nuk zgjidhet, ne do bojkotojmë tregun fare, do dalim para bashkisë, do bëjmë protestë. Do pranoni të bëheni biznesi vogël të pajiseni me kasë fiskale? Po ne nuk i mbulojmë dot shpenzimet që kemi me tregtar ambulant, jo biznesi vogël që ne jemi të mbyllur, të mbarumur me tregtar ambulant. Jemi falimentuar. Ja, kanë ardhur ato të tin taksat, duan lloj detyrimesh e gjëra që ne si përballojmë dot. Nëse do vazhdojë kështu ne do mbyllim fare aktivitetin. Do mbyllim aktivitetin. Se ne i përballojmë dot taksat. Të gjendur çdo ditë në ndrysninë e tatimeve, ata janë të detyruar mos i hapin këto qepena. Tregtarët kanë theksuar se ditën e nesërme ata do të gjenden para bashkisë për të protestuar kundër masave drastike. Nëse ata nuk marrin zgjidhjen që kërkojnë, lëvizja e tyre do të përshkallëzohet. Tregu industrial mbetet forma e vetme e punësimit për qindra e qindra familje dhe falimenti i tyre vetëm sa do të theksoj edhe më tepër gjendjen e vështirë ekonomike ku janë. Peshkimi i pavarësisë është një prej sektorëve më të rëndësishëm të ekonomisë së Durrësit, i cili përveç se është një burim i rëndësishëm punësimi, është jetik edhe për turizmin, pasi ofron prodhimet e freskëta të detit dhe mbetet e zhytur në kolaps. Detyrimet e larta tatimore kanë bërë që anijet e peshkimit të dalin gjithnjë dhe më pak për gjueti. Ndërkohë zgjidhja e ofruar nga qeveria për furnizimin me naftë nuk u ka ofruar peshkatarëve asnjë lloj lehtësimi. Peshkimi në Durrës vazhdon të jetë si pras pronarëve të anijeve në kolaps. Furnizimi me naftë sipas tyre ka filluar tashmë, por me procedurat e të zgjatura burokratike.
Nafta që furnizohet, thonë ata, është e ngarkuar dhe me të vëshë, në një kokur në vendet fqinj, peshkatarët janë të privilegjuar për të krijuar kushte normale peshkimi dhe fitimi, dhe për to punohet ende me ligjit e vitit 57 që i kanë lehtësuar nga ngarkesat e taksave dhe tatimeve. Një nga pronarët e anijeve, Klodian Kapiti, thosë vështirësisë sa vijnë dhe po shtohen në këtë sektor jetik të ekonomisë sonë. Përveç një procedurë të tezgjatur që janë procedurë vendosur nga ligjet shqiptare, faktikisht është shumë e ngarkuar si procedurë, por kjo pjesë e naftës që ngarkon anijet e peshkimit është e ngarkuar edhe me taksën e TVSH-s. Kur ne realisht e kemi të qartë të bindur në vite, të paktën e marrë nga ligji italian i vitit 57 dhe është i pandryshuar dhe sot e kësaj dite, që nga vitit 57 ligji italian, ku të gjitha aktivitetet tregtare dhe prodhuese në det janë të zhveshura nga taksat. Këtu, për aktivitet prodhues konkretisht flitet vetëm për flotën e peshkimit, që do të thotë këto anije zën atë produkt që i mungon tregut. Dhe karburantin e marrin të zhveshura nga taksat. Si pas kapitit, taksë tatimit e TVSH, që paguan për naftën e mjeteve të peshkimit, arrin dhe një 35%, duke super ngarkuar dhe vënë ata në vështirësi ekonomike. Pjesa tjetër që ngelet për të theksuar për vetë saj TVSH që paguat ke nafta, atëherë paguat dhe një TVSH tjetër ke tatimet që bëhet një bilanc që njëherë në 3 muaj. Kjo TVSH nuk mbetet më në masën 20%, por bashkë duke u bashkëngjitur dhe ajo pjesë që paguhet atje shkon në masën 35%, që është jashtë logjike dhe jashtë konceptit funksionimit praktikës punës. Sikur mos mjafton e gjitha kjo, edhe veglat e gjuetis, dhe më thonë, kavët e qiliku, tratat, pjesa, gjitha drecatura anijeve që marrin vegla gjuetie për të praktikuar gjuetin në det, sot ne i blem në Itali dhe sot ato paguin dhe të vëshë për këtë, kur në vite nuk është dhe ligjërisht nuk duhet paguhet, sepse janë mallara që hyn brenda bordit anijes dhe quhen malla bordi anijes. Peshkimi përveç këtyre problemeve etike në këtë sektor, po vuan për një kohë të gjatë edhe mungesën e një kantieri peshkimi. Pavarësisht se është vetëm një ditë në vit, e cila ka më tepër karakter sensibilizues, në Durrës nuk u mor asnjë mas për respektimin e saj. Dita e mjedisit është dita kur shteti nxit qytetarët e vet për të mos përdorur automjetet e tyre në këmbim të formave të tjera më ekologjike të transportit. Qyteti Durrësit ndonse nuk bën pjesë në ato qytete që e ka të zgjidhur problemin e ndotjes së mjedisit, për fat të keq ka parë të arsyeshme të vijojë aktivitetin e vet, sikur kjo e sotmja të ishte një tjetër ditë e zakonshme pune. Dita e sotme në qytetin e Durrësit nuk kishte asnjë ndryshim nga ditët e tjera të mëparshme. Në fakt, kjo e sotmja nuk ishte ndonjë ditë e shënuar me ndonjë rëndësi të jashtëzakonshme, por gjithsesi ajo mbart një simbolik shumë jetike për të gjithë ne. Dikush e ka quajtur dita e mjedisit, dikush tjetër i thot edhe dita pa makina, por në Durrës dita e sotme nuk ishte as dita e mjedisit dhe as dita pa makina. Qytetet e tjera të vendit ndërmorën iniciativa të ndryshme për të sensibilizuar dhe nxitur njerëzit për rëndësinë që ka mjedisi dhe mbrojtja e tij. Qarkullimi i automjeteve u pezullua qoftë edhe vetëm për disa orë, duke bërë që njerëzit i drejtohen formave të tjera të transportit disi më miqësore me mjedisin. Të gjitha këto i shërbejnë një qëllimi final: njerëzit të kuptojnë rëndësinë e mjedisit dhe të përpiqen për ruajtjen e tij. Por siç duket, Durrësi nuk ka nevojë për të tilla gjëra. Sot rrugët ishin plot me makina, asgjë ndryshe nuk ishte nga ditët e djeshme. Bashkia e Durrësit nuk ishte organizuar asnjë lloj veprimtarie në këtë ditë të veçantë, sikur qyteti të mos kishte nevojë më për më tepër ajër të pastër. Kohrat ndryshojnë edhe njerëzit, duke bërë që edhe funksionaliteti ndërtimeve të shihet me tjetër sy. Dikur në vitet e regjimit komunist, bunkerët konsideroheshin të paprekshëm dhe si shumë të rëndësishëm për mbrojtjen e dhëut nga armiqtë. Ndërkohë sot ato që i kanë shpëtuar shkatrimit kanë nisur të përdoren për të tjera qëllime shumë më paqësore. Në Maminas një bunker i tillë është përdorur për të strehuar stacionin e pompimit të ujësjellësit. Bunkerët janë tashmë një pjesë integrale e peisazheve të vendit tonë, që të kujtojnë një periudhë kur shteti ynë ishte pjesë e një rajoni të izoluar nga perëndimi me sistem lindor diktatorial. Rajoni Durrësi, që i përkiste një zonë të rëndësishme të zinxhirit të mbrojtjes aktive, ka pasur një numër shumë të madh bunkerësh. Në zonën e Maminasit, duke qenë një rajon strategjik në periudhën e luftës së ftohtë, që mbronte kryesisht Tiranën dhe Rinasin, janë ndërtuar dhe shumë bunkerë të mëdhenj që shërbenin si pozicione zjarri për topat e rënd me kaliber 85, 100
dhe 122 mm. Bunker të tillë kishte një diametër 10 metër dhe larësi 4.5 metër. Tashmë për një nga këta bunker është gjetur një zgjidhje origjinale. Në brendësitë e tij janë instaluar tubacionet e pajisjeve hidraulike për të shpërndar ujin e pishëm në lagjet e fshatit. Ngjitur me stacionin e pompimit, nga ky bunker artillerie, tashmë në vend të topëve të mdhënjë dhe predhave që priteshin për të dalë nga frëngjia e betont, dalin tubacionet e ujësillësit që pa zhurm shpërndajnë ujra të freskëta. Sikur u shpërndajnë qetësisht një mesazh paqe, sepse ushtarët i rënd që mund të vinin në alarm duke sjellë arka municioni për furnizimin e topëve buqitës, tashmë janë zëvendësuar me hidraulik të ujësillësit që nuk janë të interesuar për të vrarë, por për të dhënë jetë njerëzve dhe tokave për rreth, duke i vaditur me ujrat jetëdhënëse. Dhe kjo relike gjigande e luftës së ftohtë që mban markën shqiptare, tashmë ka zënë vend si një monument paqësor që ruan dhe vlerat e luftës së ftohtë. Një zgjidhje inteligjente dhe mjaft praktike. Dy punonjës të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike në Kruj kanë rënë pranga bashkë me një qytetar tjetër. Pikërisht personat e ngarkuar për të zbuluar vjedhjet e energjisë elektrike kanë ndihmuar në fshehjen e saj. Dy punonjësit kishin ndërhyrë në një matës duke e fshirë detyrimet që abonenti kishte. Kur punojësit e shtetit vjedhin shtetit, ngjarja ka ndodhur në rrethin e Krujës. Policia ka njoftuar për arrestimin e tre personave nën akuzën vjedhje energjisë elektrike dhe shpërdorim detyre. Dy prej tyre ishin punonjës të elektrikut dhe gjatë zbatimit të detyrës kanë punuar në kundërshtim me ligjet shtetërore. Nga punonjës kontrollit të macave të energjisë elektrike, ata i kanë manipuluar këto maca duke favorizuar një person të tretë në dëm të shtetit që u paguante rrogën. Sipas komunikatës së drejtorisë së policisë së qarkut të Durrësit, nga specialist për krimin komisariatin e policisë Kruj, janë arrestuar në flagrant shtetësit, Muarrem Hoqa, 60 vjeç, Nikol Laska, 57 vjeç, punonjësi OSHE-s, Gëzim Kolesi, 38 vjeç, banues të Fush Kruj, punonjësi OSHE-s. Policia ka bërë me dije se shtetësi Muarrem Hoqa ka një biznes në Fush Kruj, ku shtetësit Nikol Laska dhe Gëzim Kolesi, duke shpërdorur detyrën, kanë ndryshuar vullët në macin energjisë elektrike. Pas konstatimit të kësaj vjedhje, materialet i kaluan prokurisë rrethi gjyqësor të Krujës për veprime të mëtejshme për veprën penale, vjedhje energjisë elektrike ose të impulseve telefonike. Parashikuar në nenin 137 të kodit penal në ngarkim të shtetësit Muarrem Hoqa, vjedhje energjisë elektrike ose të impulseve telefonike dhe shpërdorim detyre, parashikuar nga nenet 137 dhe 228 të kodit penal në ngarkim të shtetësve Nikol Laska dhe Gëzim Koleci. Kryeministri Edi Rama teksa ka marrë pjesë në forumin e biznesit Shqipëri-Itali, u ka bërë thirrje të gjithë sipërmarrësve të deklarojnë mallrat ilegale të paregjistruara si pasojë evazionit ekzistues në vite. Drejtësia nuk është më mall që shihet e blihet, është shprehur kryeministri. Rama ka theksuar se do të ketë rritje të bashkëpunimit me sipërmarrjen italiane, ndërkohë që duke e folur mbi formalitetin e vend, ai ka shtuar se nuk do të ketë ndëshkim vetëm për ata që e deklarojnë fshehjen e veprimtarive. Ky për ne është një proces ku me patjetër duhet të rrisim vazhdimisht transparencën në raport me sipërmarrjen. Dhe faktikisht sot ne jemi në një moment kyç të një lufte që nuk do të ndalet. Dhe ku ne nuk do të zbrapsemi asnjë milimetër ndaj formalitetit. Për arsye se kemi shumë sipërmarrës që sot, qoftë bizneset mëdha, qoftë bizneset vogla, kanë mall ilegal. Sepse u mësuan me vite e vite të tëra që të deklarojnë një pjesë dhe një pjesë tjetër mos e deklarojnë. Dhe mjafton t'ju jap një shembull për të kuptuar se në çfarë niveli arriti informaliteti në Shqipëri, që distributorët e mëdhenj punojnë deri në 90% me kasë fiskale si të ishin biznesi i vogël.
Zgjedhjet e 21 qershorit kanë qenë në fokusin e fjalimit të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzi Basha në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat ku nuk munguan kritikat. Në zgjedhjet e fundit u regjistrua përdorimi më masiv i parave të pista për blerjen e votës. Zgjedhjet e 21 qershorit mbetën në klas dhe kjo jo vetëm në opinionin e opozitës, por edhe europarlamentarëve më të përkushtuar ndaj Shqipërisë, ka deklaruar Basha. Këto ishin zgjedhje në cilat, sipas misionit të OSPE Odirit, u minua besimi qytetarëve tek vota e lirë. Vlerësim dramatik, që flet më shumë se 10 raporte për goditjen e rënd që dyshja Rama Meta i dhan të drejtës më të çmuar të njeriut në demokraci, votës e lirë. Këto ishin zgjedhjet e një mori dhunimesh dhe shkeljesh, për ku spikatën si vepër e zezë e qeverisë Rama Meta, përdorimi masiv i parave të pista të krimit dhe korrupsionit për blerjen e votës, terrorizimi pa precedent i votuesve përmes kandidimit dhe angazhimit në shkallë të gjerë personave me rekorde kriminale dhe grupeve kriminale të lidhura ngushtë me qeverinë, e në veçanti me Edi Ramën që i ka fishuar këto grupe si partia e tij brenda Partisë Socialiste. Për këto dhe shumë arsye, zgjedhjet e 21 qershorit mbetën klas e nuk mund të konsiderohen të lira dhe të ndershme, dhe kjo, jo vetëm në vlerësimin e opozitës, por dhe të europarlamentarëve nga më të përkushtuarit në mbështetjet për parimit dhe integrimit europian të Shqipërisë. Në këto zgjedhje, siç e theksuan me forcë dhe me hidhrim dy negociatorët e marrëveshjes qeveri-opozit për dekriminalizimin, eurodeputetët e nderuar Kukan dhe Fleckenstein, jo vetëm nuk u zgjidh, por u rëndua problemi madh i kandidimit dhe angazhimit personave nga bota e krimit, nga Edi Rama. Ashtu si Washingtoni, edhe Bruxelli është skandalizuar me karshillikun dhe sfidën e hapur që u ka bërë kryeministri vendit, duke kandiduar në kulmin e thirrjeve për dekriminalizim njerëz së botës së krimit, duke pozuar dhe afishuar me qëllim përqafimet, duarshtrëngimet dhe kafet e tij me këta individ. Koha ka treguar dhe po tregon se këtij kryeministri, ashtu si oligarkëve dhe individëve me rekorde kriminale rreth tij, nuk i intereson as shteti ligjor, as integrimi, as zhvillimi, as Washingtoni, as Brukseli, të cilët mënyrë përsëritur i kanë ignoruar, poshtruar dhe në përkëmbur, duke promovuar e mbrojtur në kuvent, në pushtetin vendor, në zyrat e rëndësishme të shtetit dhe në gjithë kapilaret e shoqërisë, narkotrafikantët, vrasës, dhunues, tutor të vajzave të trafikuara shqiptare e të tjerë. Sa më shumë shkojnë ditët, dhe sa më thellë zhyten në zullumet e tyre, Rama dhe Meta mbyllen në realitetin e vogël të interesave të tyre dhe klientelave të tyre për të pasuruar për vete, për të mbrojtur dhe siguruar pasurit e vëna me korrupsion, kontraband dhe trafiqe. Sot, më shumë se kur, ju takon shqiptarve t'i dalin zot edhe njëherë hapjes, që është një nga pasurit e tyre më të mëdha të epokës demokracisë. Ju takon shqiptarve t'i dalin zot dhe të marrin dorën këtë mënyrë edhe fatin e kërcënuar të aleancës dhe partneritetit me demokracit euroatlantike. Rrethim stalinist me urdhër të Edi Ramës, kështu e ka cilësuar ish kryeministri Sali Berisha rrethimin që policia e shtetit i bëri një ditë më parë së lisë qendrore të Partisë Demokratike. Në një postim në profilin e tij në Facebook, Berisha i bën thirrje qytetarëve për revolucion, për të larguar nga pushteti këtë qeveri që sipas tij është e lidhur me krimin. Ish kryeministri Sali Berisha në profilin e tij në Facebook ka dënuar veprimin e policisë së shtetit ndaj selisë qendrore të Partisë Demokratike, duke quajtur atë rrethim stalinist. Në një akt provokacioni të ulët të tipit stalinist, Edvin Krystaq Rama rrethoi dje me falangat e tij të krimit, me bandit me uniformë pa uniformë, selinë qendrore të Partisë Demokratike, shkruan Berisha në Facebook. Me këtë akt të mirëfill terrori publik ndaj Partisë Demokratike, antarëve, simpatizantëve dhe drejtuesve të saj, kreu i mafias shtetërore dhe krimit të organizuar kërcënoi e përdori banda shtetërore ndaj opozitës dhe partisë së saj kryesore. Është ky rasti, ti themi sot, kryeministrit Rama se demokratët, as ti e as etrit e tu biologjik e politik, nuk do t'i trembin dot.
Ti themi se mos i provoko dhe zemro demokratët, se siç të kanë treguar një herë vrimën e miut, ata janë gati të të tregojnë atë përsëri. Në Facebook, Berisha i bën thirrje qytetarëve të ngrihen sa më parë në një revolucion demokratik për të shporur pushtetin e bandave dhe të krimit, pushtet i cili po shkatron vendin. Partia Demokratike ka përsëritur kërkesën për dorëheqjen e Sajmir Tahirit, pasi sipas saj ministri i Brendshëm është i zhytur në trafikun e drogës. Në një deklaratë për mediat nga Selia Blu, deputeti demokrat Gent Strazimiri ka theksuar se ky njeri që e pranon se makina e tij është përdorur nga trafikant, por nxjerr një alibi që është edhe ajo krim, është në krye të rendit dhe zbatimit të ligjit. Një ministër i Brendshëm të kapet i përfshirë në trafik droge me mediën e tij privat, të pranoj publikisht se ka shmangur ligjin, ka fshehur pasurinë dhe të mashtroj faqe mbar opinionit publik dhe sërish të vazhdoj të qëndroj në detyrë. Kjo po ndodh me Sajmir Tahirin. Dhe tani që flasim, ky individ që pranon se makina e tij është përdorur nga trafikant, por nxjerr një alibi që është dhe ajo krim, mundohet të mbyllë ciklin e paraqitshmërisë me një mashtrim publik, duke thënë se e ka shitur mjetin e tij AA003GB, pra ky njeri është në krye të rendit dhe zbatimit të ligjit. Ne aprovuam edhe dje me fakte se një vit pasi thotë që e ka shitur, ai shfaqet sërish si pronari i vërtetë i veturës drogës në pikën e kalimit kufitar. Gënjen paturpësisht. Nuk e ka shitur. Ja ku kemi sot policën e sigurimit të mjetit për vitin 2015-2016, e cila thotë se dokumenti për Audin AA003GB pronar ka Sajmir Tahirin. Mjafton ky mashtrim. Ky deklarim i rrem që Sajmir Tahiri largohet menjëherë nga funksioni dhe të nënshtrohet ndjekjes penale. Por ai është krenaria e Edi Ramës. Jo pse gënjen publikisht, por më shumë e bën Ramën të ndihet krenar për linjat e drogës që ai komandon vetë. Ka instaluar linjën e tij Sajmir Tahiri me habilet dhe bandat e tjera të narkotrafikut. Linja AA003GB, që është kthyer në simbol, madje identitet të kësaj qeverie. Pronari makinës është Sajmir Tahiri. Pronari drogës është Sajmir Tahiri. Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare në Gjirokastër përmes një projekti të veçantë që financohet nga UNESCO ka nisur restaurimin e disa prej shtëpive në lagjen muzeale të qytetit. Mes objekteve ku është duke u ndërhyrë është edhe shtëpia ku ka lindur shkrimtari ynë i madh Ismail Kadare. Shtëpia e shkrimtarit të mirënjohur Ismail Kadarej është nënshtruar një rikonstruksioni me fondet akorduara nga UNESCO dhe pritet që të përfundojë në muajin dhjetor. Bashkia Gjirokastër do t'japi kontributin e saj për pajisjet që do t'i nevojiten kësaj shtëpie. Drejtoria Rajonale Kulturës Kombëtare ndjek punimet nga afër në çdo shtëpi që nështrojt rekonstruksionit. Kohët e fundit kanë përfunduar edhe punimet e gotina e gjashtë këndshit, të cilës i ishte dëmtuar një pjesë e suvaz, është prehur zoti Albert Kasi. Ne është duke u punuar aktualisht e shtëpia e shkrimtarit të shquar Ismail Kadare. Janë fonde që janë akorduara nga UNESCO, kanë firma që është duke punuar dhe ka kontrata me UNESCO dhe parashikohet që objekti të mbarojë në fund të këtij viti, pra aty nga fundi i muajit dhjetor. Dhe ka ca bashkëpunime edhe me bashkinë e qytetit që ka marrë përsi për të bëjë ose të financojë disa nga, si thua, pajisjet e shtëpisë. Dhe bëhet fjalë që të inaugurohet me rastin e ndërlidjes së shkrimtarit madh. Ndërkohë, ne si Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare jemi përditë diku ose një shtëpi caktuar. Aktualisht për shembull po punojmë te shtëpia e katëve të Adem Zekos. Kemi punuar këtë dhrami, po s'kemi mbaruar akoma, kemi bërë fasadën, do të bëjmë dritaret. Sapo kemi formuar, kemi përfunduar riparimin e gjashtë këndshit. Sa ti u bë çështje vetëm për një gjysmë metri katrorë sova, po për shkak se ne ndurhyjmë do duhej që të situash të hapim pjesë më të madhe pune për shkak se ndërtesa është amortizuar dhe ka nevojë që të bëhet edhe një nga fillimi, ajo pjesë e katit të dytë, është në planet e projekteve që do të mbulohen nga TIKA, agjencia turke, i cila tashmë ka, i ka dorëzuar projektet, po bëhet fjalë për nga pranvera e vitit që vjenë.
Në qytetin e Gjirokastrës, gjimnazi Siri Shamplu i nisi vitin shkollor me mjediset të rësisht të rekonstruktuara. Ndërhyrja jo vetëm që ka përmirësuar kushtet për mësuesi dhe nxënësit, por ka bërë që numri regjistrimeve të reja të jetë edhe më i lartë se në të kaluarën. Shkolla e mesme Siri Shaplo këtë vit të ri shkollor i ka mirëpritur nxënësit e saj me ambiente bashkohore për zhvillimin e orëve mësimore. Këtë sezon të ri shkollor nga nxënësit që përfunduan shkollat nëndjeçare është treguar një interes tepër i madh për të vazhduar studimet pranë këtij gjimnazi, është shprehur drejtori i këtij institucioni Panajot Qurku. Në vitin e ri shkollor që sapo ka filluar, shikojmë që gjimnazi Siri Shaplo, duke ndryshuar pamjen dhe fytyrën e saj nga ana estetike, ka dhe një pjesëmarrje akoma më të mirë edhe për nxënësit. Në qoftë se në vitin e kaluar kishte 120 nxënës në klasat e 10-ta, në këtë vit janë 145 nxënës. Gjë që tregon për një interes të veçantë për këtë shkollë, jo vetëm bazuar në kushtet e mira që janë krijuar tek ky gjimnaz, por edhe nga stafi mësimor i këtij gjimnazi. Vlem për të theksuar se edhe unë ndjen një kënaqësi që për herë të parë pas kaq shumë vitesh në drejtim punoj në një shkollë tepër komode dhe porosisë në mënyrë të veçantë edhe nxënësit, pse jo dhe komunitetin që ta mirëmbajnë këtë godinë kaq të mirë, e cila padyshim do të sjellë edhe rezultate gjatë procesit mësimor. E përsa i përket teksteve shkollore, nxënësit janë plotësuar në masën 98% dhe nuk është pasur asnjë problem. Ata të cilët nuk kanë pasur mundësi të blejnë tekstet shkollore i kanë marrë nga të afërmit ose shokët e tyre. Një operacion i efektivave të policisë së shtetit në zonën e Bulqizës ka zbuluar sasi të konsiderueshme bime narkotike të mbjellë në fshatin Gjuras. Por në një kohë që kultivuesi i bimës narkotike nuk është identifikuar, policia e shtetit ka nisur procedimin penal ndaj kryetarit të këtij fshati duke akuzuar atë për shpërdorim të detyrës. Policia e Bulqizës arrestoi në flagrant shtetasin inicialet HP 50 vjeç banues në fshatin Gjuras, Bulqizë. Pasi gjatë një kontrolli të ushtruar nga specialistët e sektorit të narkotikëve dhe trafiqeve, ju gjetë dhe u bllokua në cilësinë e provës materiale 2 kg lëndë narkotike e llojit cannabis sativa. Gjithashtu gjatë kontrollit në një parcel tokë në vendin e quajtur Raha në pronësi të shtetasit HP, u gjetën 50 bim narkotike cannabis sativa. Lidhur me këtë ngjarje, policia e Bulqizës ka nisur procedimin për shtetasin SP, 43 vjeç, banues në fshatin Gjuras, Bulqizë, me detyrë kryetar fshati. Sipas policisë lokale, shtetasi SP nuk ka dhënë informacion për lëndë narkotike të kultivuar në territorin që ai mbulon. Janë të pakta rastet kur policia gjen autor për kultivuesit e narkotikëve, kryesisht në parcela me pak bim të cilat mbillen pranë banesave. Me gjithë aksionet e mëdha të policisë së shtetit, ku kanë bërë të mundur zgjësimin e mirë harrojnë bimve narkotike, shumë pak persona janë arrestuar. Ligjërisht përgjegjësi mbi territorin ku gjenden narkotikët mbajnë edhe kryetarët e fshatrave dhe administratorët e njësive të reja administrative apo ish komunat. Raportimi i kryeministrit Isa Mustafa në kuvendin e Kosovës për marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel me palën serbe është ndërprerë ende e panisur mirë. Deputetët e opozitës kanë kundërshtuar kryeministrin Mustafa dhe kanë hedhur në drejtim të tij sende të forta. Është dashur ndërhyrje e sigurisë së kuvendit për të qetësuar situatën ndërkohë që seanca është ndërprerë. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa është qelluar me vezë në seancën parlamentare në kohën kur po raportonte marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel me autoritetet serbe. Kanë qenë deputetët e opozitës përkatësisht revizjes vetëvendosje aleancës për ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës, që kanë hedhur vezat në drejtim të kryeministrit. Është dashur ndërhyrja punonjësve të sigurisë, të cilët kanë mbrojtur Mustafën, raportimi i të cilit u ndërpresë bashkë me seancën. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli e konsideroi të turpshëm aktin dhe ka kërkuar 10 minuta pushim. Raportimi i kreut të qeverisë kosovare ishte planifikuar të njëjtën e kaluar, por u shty me argumentin se disa nga anëtarët e kabinetit qeveritar, pjesë e dialogut, nuk kanë qenë në Kosovë. Kjo
reflektoi zemërimin e opozitës e cila kundërshton ashpër marrëveshjen e nënshkruar mbi asociacionet përkandëse të komunave në Serbi dhe Kosovë. Sipas saj, Bashkësia e Komunave Serbe në Kosovë ka kompetenca ekzekutive në kohën kur ajo me shumicë shqiptare në Serbi nuk është në të njëjtat pozita. Partitë opozitare, Vetëvendosja, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma kanë përlajmëruar protesta kundër asociacionit komunave me shumicë serbe dhe marrëveshjes për përcaktimin e kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi. Gjykata kushtetuese e Kosovës e ka shpallur të papranueshme kërkesën e partive opozitare për vlerësimin e amendamenteve kushtetuese për themelimin e gjykatës së posaçme, duke u shprehur se ndryshimet janë në pajtim me kushtetutën dhe procedurat. Në njoftimin e gjykatës kushtetuese thuhet se nuk ka pasur nevojë që amendamenti propozuar të referohet për herë të dytë, pasi ai ishte vlerësuar një herë dhe përmbajtja e tij nuk ka pasur ndonjë ndryshim apo modifikim. Gjykata kushtetuese e Kosovës ka vendosur të deklarojë të papranueshme kërkesën e opozitës për të hedhur poshtë vendimin e Kuvendit të Kosovës rreth amendamentit 24 për themelimin e gjykatës speciale për krime lufte. 24 deputet partive opozitare të Kuvendit të Kosovës kishin kërkuar vlerësim të kushtetueshmërisë së vendimit të Kuvendit më 3 gusht. Deputetët opozitar kanë konsideruar se procedura e ndjekur që ka çuar drejt në votim dhe miratim të vendimit të kontestuar nuk kishte në pajtueshmëri me kushtetutën e Kosovës, por gjykata kushtetuese e Kosovës në vendim prej 17 faqesh, që sot e ka shpallur në faqen e saj në internet, konkludon se parashtruesit e kërkesës dështuan të paraqesin prova për të dëshmuar pretendimet e tyre në mbështetje të kontekstit të tyre për shkelje të kushtetutës. Rrjedhimisht, gjykata kushtetuese në mbështetje të nenit 113.5 të kushtetutës dhe ligjeve të tjera ekzistuese ka vendosur një zëri ta deklaroj kërkesën të papranueshme. Në vendim teksohet se hyn në fuqi më njëherë. Grupi i deputetëve televizies Vetëvendosje vlerësimin e gjykatës kushtetuese e ka konsideruar të padrejtë. Zyrtari ligjor i grupit parlamentar televizies Vetëvendosje Armen Shkoza ka deklaruar se gjykata kushtetuese më shumë merret me interpretimin politik sesa me punët e saj që duhet i bëjë drejtë. Ministrat e vendeve të bashkimit Europian do të përpiqen të zgjidhin përplasjet mbi mënyrën se si do të administrojnë 120.000 azil kërkues që së fundmi kanë mbritur në Europë. Një grup shtetesh nga Europa qendrore po u reziston thirrjeve të anëtarëve të Unionit për të pranuar kuotat paraprake. Hungaria, që mban një nga linjat më të forta lidhur me këtë çështje, ka deklaruar se kufijtë e kontinentit të vjetër janë të kërcënuar. Mbritja e qindra e mijëra emigrantëve ka krijuar përçarje të thella në radhët e bashkimit Europian. Ministrat e Brendshëm të Bashkimit Evropian pritet të takohen sot për të diskutuar mbi krizën e rëndë të emigrantëve që ka përfshirë vendet e Bashkimit Evropian. Diskutimi do të fokusohet mbi çështje më të ndjeshme atë të shpërndarjes së kuotave për të zhvendosur 120.000 azil kërkuesit, të cilët kanë ardhur nga vendet e konfliktit, si Siria, Afganistani dhe Iraku. Por debati pritet të jetë jashtë pasi një grup vendesh, kryesisht lindore ish komuniste, kundërshtojnë pranimin e kuotave të propozuara nga Komisioni Evropian. Hungaria, e cila mban një linjë të ashpër për këtë çështje dhe që deri tani ka përfunduar barierën në kufirin me Serbinë dhe po përfundon atë me Kroacinë, deklaron se kufijtë e Europës janë në kërcënim. Kriza e klandestinëve ka krijuar ndarje të thella mes vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, duke shkaktuar mbase përçarje më të madhe mes tyre në histori moderne. Ministra do të përpiqen të arrijë një konsensus mes tyre një ditë para takimit të jashtëzakonshëm të liderëve të Bashkimit Evropian të mërkurën. Pas bisedimeve të hënë ndërmjet Hungarisë, Poronisë, Slovakisë dhe Republikës Çeke, të cilët i kundërshtojnë kuotat, ministri i jashtëm çek Lubomir Zauralek ka mungulli se të katër vendet ishin të gatshëm për një zgjidhje të krizës. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është vendosur gjendje alarmi në prag të vizitës së Papës, sipas një raporti të policisë së Pensilvanisë të publikuar nga televizioni amerikan NBC, forcat e rendi shqetësohen se terroristët mund të vishën si policë apo zjarfikës në mënyrë që të kryejnë atentate në vend. Ata mund të përdorin dokumente false dhe të hyjnë në zonat rezervuara. Kjo sepse në vend ata mund të marrin lehtësisht çdo mjet që i duhet për të maskuar. Forcat e rendi u bëjnë thirrje autoriteteve të jenë të kujdesshme dhe të verifikojnë uniforma dhe akreditimet. Automjetet e emergjencës të jetë mbushura apo që ndodhen në zonat të caktuara pa autorizim apo arsye.
Paqja mes kubanëve kudo që janë në të gjithë botën, ka qenë kjo lutja e Papa Franciskut për popullin kuban në ditën e fundit të vizitës së tij treditori në vendin komunist, para se të nisë vizitën historike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku pritet të inkurajojë më tej afrimin mes dy vendeve. Mesazhet e tij të fundit në Kuba ati shenjtë t'i dhanë në shenjtorin e virgjëreshës së bamirësisë El Cobre, jashtë Santiagos, qyteti i dytë më i madh i ishullit. Lutja mori një tjetër domethënie për shkak se ajo erdhi në prag të nisjes së udhëtimit të atit të shenjtë drejt Shteteve të Bashkuara, vend i cili vendosi marrëdhënie diplomatike me Kubën në korrik të këtij viti, pas ndërmjetësimit të Vatikanit, roli i të cilit është vlerësuar thelbësor në këtë shkrirje të akujve mbi 52 vjeçar mes dy vendeve. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është dhënë një alarm i ri pikërisht në prag të mbrëmjes së Papa Franciskut. Sipas një dokumenti nga policia e Pennsylvanisë që është bërë publik nga rrjeti NBC, forcat e policisë kanë frikë që terroristët mund të jenë veshur si agjent policie për të ndërmarrë sulme. Duke e përdorur dokumenta false, ata madje mund të hyjnë edhe në vendet me lëvizje të kufizuar. Madje raporti bën me dije se terroristët mund të jenë lehtësisht armatosur dhe të kenë në dispozicion internet. Forcat e rendit ftojnë autoritetet për të pasur vëmendje të madhe dhe për të verifikuar edhe personat e veshur me uniforma dhe të marrin shpjegime për personat armatosur që duan të hyjnë në hapësira të ndryshme, pa dhënë më parë një shpjegim. Sipas burimeve të administratës amerikane, Rusia ka vendosur të paktën 28 avion ushtarak në bazën e re ajrore të ndërtuar në jug të Latakias në Siri. Burimi amerikan, i cituar nga Financial Times, ka mbetur anonim, por këtë informacioni shtohen edhe disa pamje satelitore që Pentagoni publikoi disa ditë më parë dhe që konfirmojnë impenjimin ushtarak në rritje të Moskës në Siri. Helikopter MiG-24 dhe avion Sukhoi-Su-30 e Sukhoi-Su-25 dhe disa dron, të gjithë vendosur jo shumë larg bazës zetare të Tartu, ku gjendën 1700 persona ushtarak dhe personel teknik ndodhen në Siri. Avionët luftarak të Kremlinit janë ulur në Siri. Ata të telekomanduar kanë nisur fluturimin ndërsa forcat oksore janë në gatishmëri për të shpëtuar atë që ka mbetur nga regjimi i Damaskut. Operacionet ushtarake ruse në mbështetje të presidentit Bashar al-Assad, ka gjasa të fillojnë shumë shpejt, kanë deklaruar tre zyrtarët amerikan për The Daily Beast. Dhe në këtë drejtim dronët rus kanë nisur punën për të verifikuar objektivat. Të dhënat e fundit hedhin poshtë çdo dyshim të mëparshëm nëse Rusia kishte ndërmend të përdorte forcën në Siri dhe të hynte në konfliktin e gjatë që ka përfshirë vendin. Shenjat e para se Rusia planifikon të godas forcat e modeluara që kërcënojnë regjimin e Assad dhe jo Shtetin Islamik janë shfaqur. Dhe megjithatë lëvizjet e fundit të Rusisë që kërcënojnë të minojnë përpjekjet e Shteteve të Bashkuara kundër ISIS, janë pritur me cinizëm në disa qarqe të Washingtonit. Nuk po zhvillohet asnjë bisedim mbi atë çfarë po ndodh dhe atë që mund të përbëjnë këto lëvizje ndaj influencës së SBA-s në luftën kundër ISIS, deklaroi një zyrtar ushtarak për The Daily Beast. Kjo ka shtuar ai pavarësisht se disa video të pa verifikuara online tregojnë forcat ushtarake ruse në tanke për kreatyre siriane në rajonin Latakia, një bastion tradicional i Asad që është kërcënuar nga forcat anti-regjim. Që prej së premte së kaluar, Moska ka dërguar dy njësi shtesë avionësh luftarak në Siri, duke çuar numrin e tyre në vend në 28. Të njëjtën ditë, sekretari mbrojtjes Ash Carter zhvilloi një bisedë telefonike me homologun rus mbi ndikimin për dhënien fund të konfliktit. Skandali automjeteve me motor dizel të kompanisë Volkswagen po përhapet në të gjithë botën dhe rrezikon që në Shtetet e Bashkuara të shkojë në një hetim penal nga ana e tjetër Korea e Jugut, ka thritur përfaqësuesit e kësaj kompanie për këtë çështje, ndërsa Franca ka bërë një kërkesë për një hetim europian. Manipulimi të dhënave për emetimet në mjedis nga ana e Volkswagen ka shkaktuar një reagim në kufin të skandalit në Gjermani. Kompania merret si modeli punës, teknologjisë sjelljes ndaj mjedisit dhe trajtimit të punonjësve të saj. Gjithçka shpërtheu pas vendimit të Volkswagen për të tërhequr nga tregu amerikan 500.000 automjete, brenda të cilave ishte instaluar një pajisje që fshihte emetimin e vërtet. Pajisja ndihmonte në kalimin e testeve të ndotjes duke treguar të dhëna që ishin brenda kuadrit ligjor të Shteteve të Bashkuara, pavarësisht se ndotja reale mund të shkaktonte edhe 40 herë më të lartë se norma e parashikuar. Kompania gjermane ka pranuar manipulimin dhe njoftoi se po bashkëpunon me autoritetet amerikane. Jemi njohur me fakte dhe po bashkëpunoj me autoritetet. Akuzat janë të justifikuara, deklaroi një zëdhënës i kompanisë. Më shumë se sa dëmi në vlerë kapitale, analistët dhe politikanët gjerman i druen dëmtimit të imazhit që ka kompania dhe gjithë industria gjermane. Bëhet fjalë për një skandal të madh. Gjithkush e di që ne punojmë shumë për reputacionin e industrisë automobilistike gjermane dhe përballë kemi një rast manipulimi të konsumatorit dhe dëmtimit të mjedisit, tha zëvendës kancelari gjerman Sigmar Gabriel.
Për rastin e fjalë kanë reaguar edhe ligjvënësit në Bundestag. Kreu i grupit parlamentar të CSU-s, Max Straubinger, e vlerësoi skandalin e Volkswagenit si një katastrofë për gjithë industrinë automobilistike gjermane. Skandali mund të marrë të tjera përmasa. Franca ka bërë thirrje për nisjen e hetimeve ndaj kompanisë gjermane dhe në Bashkimin Evropian për të zbuluar nëse e njëjta praktikë është ndjekur prej saj edhe në kontinentin e vjetër. Hetimet kanë nisur edhe në Korenë e Jugut dhe në Australi. Volkswagen shet 40% të prodhimeve të veta në Azi dhe Australi, por më shumë rrezikohet nëse gjendet fajtore në Bashkimin Evropian për shkak se ligjet e Unionit kërkojnë mbrojtjen e sëmundjesit janë shumë të ashpra dhe ndëshkimi mund të shkojë në miliarda euro. Ndërkohë kostoja e mashtrimit ka nisur të ndjehet në xhepat e kompanisë. Aksionet e Volkswagen ishin në pikëqjat në të gjitha bursat kryesore ditën e hënë dhe po në të njëjtin drejtim nisën edhe ditën e martë. Të nderuar teleshikues, këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizioni Adrianet mund të ndiqet në paketën kablore të Durrësit në kanalin 38 si dhe në atë të Plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni ynë mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni kredësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Ndajemi këtu bashkë për të lënë vendin programacionit të vijim. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Minuta kofshim.